Peshkimi në Durrës është vetëm një hap larg rënimit. Nafta e shtrenjtë, amortizimi i anijeve për shkak të mungesës së një kantieri riparues, si dhe shtërimi i rezervave peshkuese në Adriatik dhe Jon, janë disa prej faktorëve të cilat i kanë bërë peshkatarët dursak të mendohen disa herë përpara se të dalin në gjueti. Sigurisht kjo e fundit kërkon edhe pak fat, por përtej kësaj peshkimi ky profesion shumë i vështirë, për fat të keq në ditët e sotme ka fare pak ose as pak leverdi ekonomike. Nafta që nuk na jepet, që ta ka tipet me çmim burse. Nga më të ndryshme, shive, nuk mja thënë vetëm thjesht pamjet filmike, edhe të nxjerrësh konkluzionin komplet se ç'a problemesh ka peshkimi. Anijet janë vjetra. Çdo gjë që është që duhet vodor pa tjetër. Po, bazën materiale, rrjetat, ku i bleni? Bazën materiale, rrjetat, janë në për dyqane, këtu që furnizohen me në dyqane, pa thamë që janë këtu në... Gjahu i kapur e justifikon, arrin të mbuloj blerën e rrjetave, apo riparonin të vjetrat? Po, dhe shumë, nuk është për shumë që ne, që punojmë me trata koqë, shos, nuk është problemi për këtë rrjetat, se rrjetat ne për shumë, me të trata, ne kemi pak të mbi 5 vjetë që sa kam fillu në këtu punë, kam bi ato trata janë, vetëm thjesht që bëjmë në qepje në gjokur grisen, mos ka në probleme, ja, po. Po probleme është për këto, mrejgja që kanë domtime, përsta po domtun, nuk është që ka në problem malë se ta justifikon, dhe më thonë, po thjesht nafte që të na vretë shumë, sepse i thonë, barka që mund të konsumojmë, që po përdojmë me konsumë ekonomikë, ne kemi përshamu dhe 12 litrat, që ne jemi barkë me konsumë ekonomikë, nafta prapë vretë, si thonë, do argjësh, do punosh 50 orë sa punem në ndetë. Bë llogarin, 50 orë për 12 litra, sa i bje? Gjahu i kapur nuk mbulon të shpenzimin? Jo, e mbulon shpenzimin, po nuk të delajo fitimi, se 50 orë në ndetë, llogaritë 50 orë. Mund bjerë 2000 lekë ora, që është një sakrificë jashtë zakonshme, plus vështirësie, tjere, që janë shumë për ne. Janë shumë probleme. Kjo situatë është vërtet shqetësuese për një qytet si Durrësi, i cili duhet ta ketë peshkimin një promotor të punësimit mirëqenies dhe të zhvillimit të ekonomisë lokale. Peshkatarët thonë se afro 80 deri 90% e anijeve të peshkimit e kanë thuajse të pamundur gjuetin për shkak të karburantit të shtrenjtë.